qëndroni vetës besnik, përbaloni me frikat e juja, përbaloni me traumat, shëroni ato, nëse jeni poshtë, nëse jeni të përjetuni një gjendje emocionale, ndoshta jo shumë mirë, është pikrisht aty ku fillon me ndryshu gjithçka, ku ti përbalesh me traumën tane dhe nuk e lufton. Kur ti e pranon dhe përbalesh me friken ose me traumën, me dhimbjet emocionale që kemë në vetës, pranimi nuk do thot që ti e të e dosht me marë prapa ta. Dhe kur ti e akcepton, ti e neutralizon energjinë. Ti nuk i jep ma energji, me kundërshtim, nuk e du këta, nuk e du këtë dhimbje, ti jetu i dhonë vëmendje, jetu i dhonë energji. Për këtë arsye, kur na e akceptojmë një situatë, thot një janë poshtë, e atëherë ti mund është me vendosë ma ndryshe. Dhe jo të luftu, jam keq, s'pëmunem kështu, s'pëmunem. Ti jetu e kriju prapa ta, sepse ka rezistencë, ka luft aty, dhe aty ku ka luft, aty jetu i dhonë energji.